Policia duhet të kishte ndërhyrë për të neutralizuar autorin përpara se ai të kishte kryer krimin e dyfisht. Kështu janë shprehur qytetarët e Laçit 24 orë pas ngjarjes së rëndë që u shënua në qendër të këtij qyteti. Në opinionet e marrë, ata janë shprehur se është e papranueshme që një person i armatosur të lihet i lirë të lëvizë në qytet dhe të ndërhyhet vetëm kur ndodh krimi. Të dalim me dy pistoleta gjatë këtu në fund, mos na kapi një njeri me hekur ato sigurinë. Kjo është një ngjarje e jashtëzakonshme. Kemi mall dalim mas orës 7-8 për 10.000 lekë të bjen tjetër më tollë. Nuk di, kur kam dalë me pi kafon, kam dalë pak vonë, me thanë shqyqy që ke dalë ma vonë, në s'ke mësu gjo. Me gjitha të, pavarësisht njarës të rëndë dhe tronditje si kaluan banorët e këti qyteti, lidur në bisigurin dhe rendin publik, ata janë shprehur. Pa tjetë si ka tronditje ka punë, kur nuk se gjarësh në gjithë qytetën, në gjithë, dhe pa tjetë si ke tronditje, ke menon ke pas siguria, por ndryshime ka në pjeshtën e sigurisë. Ka një farë discipline në rendin që ka, a ka shumë për të bë, ka sa të dush për të bë. Ligjet ne i kemi shumë të mira, po zbatua si ligjë në është. Nërsa Enver Hoxha në atë kohë kur më ka qumë unë burg, fliste në Velipoj, fliste Enver Hoxha, Enver atje në qaj në polin matë funit të Shqipërisë u zbatonë dhe të nesme. Këtu janë bërë ligjet, zim qa u bërë, se qa ashtu. Gjatë ditës së djeshme, dy vëllezrit Andrea dhe Gentian Cara u ekzekutuan në qendër të Laçit, ndërsa policia ka arrestuar autorin Altin Piroli, i cili njihet si person me probleme mendore.